Gole, bre! Gole, klavu! Këtë pamje po i përdorin për strategji edhe Kosova dhe Serbia në Bruxelles. Kështu të paktën po thon njohësit e politikës në vend. Njëri nga ta, Abid Hoxha, ka një shpjegim për urgjencën e takimit të thirrur nga Josep Borrell. Po mendoj se tashmë nuk janë shumë kushtet mira të takohen këta dy, për shkak se kemi tre policë që janë kidnapu prej territorit të Kosovës, edhe besoj që të dyja palët po i përdorin këtë çështje për ta shantazhuar njëri tjetrin. Megjithatë, pritjet e tij për rezultatet janë minimale. Po nuk kam ndonjë përshtatshmëri të veçantë prej takimit, sepse të gjitha shenjat janë që as Kurti, as Vučić nuk do të lëviz shumë nga pozicionet. Optimiste, hiç më shumë nuk është as deputetja opozitare nga AK, Time Kadriaj. Në fakt ajo që pa kërkohet nga ndërkombëtarët është tensionimi i gjendjes së krijuar në veri të Kosovës, po edhe zbatimi i marrëveshjeve, sepse siç e dini, në Ohër dhe në Bruxelles zoti Kurti ka pranuar marrëveshjet ndërkombëtare dhe është akorduar për implementimin atyre marrëveshjeve. Vështrim krejt ndryshe kanë nga majoranca. Alban Bajrami nga Lëvizja Vetëvendosje thotë se ndërkombëtarët e kanë parë që Kosova nuk po bie prej e presionit të tyre të njëanshëm. Janë duke ledhatuar Vučićin e duke i bërë presion Kosovës që vazhdimisht shprej vullnet dhe, si më thënë, vërteton vullnet të mirë për të ecur para me dialog. Bajrami kërkesat për depërshkallëzimin e situatës i ka të njëjta me të parin e qeverisë. Deshti apo nuk deshti, Vučić këtë gjë ka për ta pranuar për shkak se nuk mundet ndryshe. Domethënë, nuk mund të flasim për normalizim të raporteve kur njëri shtet kidnapon zyrtarët e një shteti tjetër dhe kërkon normalizim. Gjatë ditës, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka deklaruar se është e pamundur të arrijë marrëveshje me kryeministrin kosovar Albin Kurti.